Arti gatimit, qumësht I kondensuar. Për këtë recetë ju nevojiten 200 gram sheqer pluhur, 250 ml qumësht I freskët, 30 gram gjalp, një lugë vogël nisështe dhe pak esencë vanilje. Në një enë hedhim një pjesë të qumshit dhe më pas gjalpin. Enën e vëmë në zjarr të ngadalshëm. Ndërkohë bashkojmë nisështen me sheqerin dhe e trazojmë pak. Më pas I treti mirë me pjesën tjetër të qumshit të ftohtë. Hedhim pjesë-pjesë sheqerin dhe e trazojmë mirë. Për përgatitjen e qumshit të kondensuar, duhet të përdoret qumësht I freskët me gjithë yndyrë. Vizitoni faqen ton, artigatimit.com dhe do të gjeni akoma më shumë receta të shpjeguara hap pas hapi. Masën e hedhim në enën me gjalpin e shkrirë. E trazojmë gjatë gjithë kohës me zjarr të ngadalshëm. Për të mos humbur videot e reja, juftojmë të abonojni falas në kanalin tonë në YouTube. Shtypni mbi zile për të njoftuar të parët mbi recetat e reja. Arti gatimit është edhe në Instagram. Na ndiqni për të parë fotot e reja që publikojmë. Pasi masa e qumshtit ka marrë val, e përzijmë dhe 20 minuta të tjera në zjarr të ngadalshëm, por gjithmonë duke e trazuar. Shtypni pëlqej nëse kjo video ju ka ndihmuar sa do pak. Masa duhet të bëhet si një krem I plot, I derdhur, por jo shumë I trash. Në fund, qumshit të kondensuar I hedhim edhe vaniljen. Në hapësirën e komenteve, mund të shkruani për shtypjet tuaja, sugjerimet apo diçka të paqartë në procesin e recetës. Qumshti I kondensuar është gati për të përgatitur ëmbëlsira. Ju bëftë mirë!